Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Omicron bashkohet me gripin, Shqipëria po kalon një tjetër valë infektimesh me COVID-19. Vendi po përballet me një tjetër valë infektimesh, ndërsa përveç disa versioneve të COVID-19, në qarkullim është edhe gripi sezonal i variantit A. Omicron po shkakton një numër të jetë lartë të prekurish. Omicron është një variant që përhapet shumë shpejt. Mjaftojnë disa sekonda të qëndrosh në një ambient të mbyllur me një person pozitiv dhe ai ngjitet shumë shpejt. Periudha e inkubacionit është shumë e shkurtër dhe festat kanë pasur ndikimin e tyre, se njerëzit janë takuar, kanë pasur kontakt me njëri tjetrin. Besoj që me infektimet që kanë arritur dje mbi 2000 nuk mund të rriten më shumë. Ka arritur kulmin e vet. Me kalimin e ditëve mund të ulet. Ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik shpjegojnë se ky variant shkakton simptoma më të lehta dhe sëmundja kalon shumë më shpejt. Vetëm 3-4 ditë mund të ketë një klinik të lehtë pacienti. Sidomos ata që janë të vaksinuar kanë shenja jashtëzakonisht të lehta. Shumica e tyre kapen pozitiv sepse kanë qenë në kontakt me persona pozitiv. Rovina Daja, shefe i programit të vaksinimit të IShP-s, thotë se pavarësisht infektimeve të larta, situata është më pozitive se vitin e shkuar. Në spitalin nuk ka numër të lartë pacientësh të shtruar, ndërsa në kurba e fataliteteve mbetet e qëndrueshme. Kemi një rritje të rasteve po ta krahasojmë dhe një vit më parë, por jemi goxha më komod pasi mbi 50% e popullsisë janë të vaksinuar të paktën me një dozë. Grupet e riskut janë mbi 60-70% të vaksinuar. Aktualisht po rriten vaksinimet dhe të grup mosha e re. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.